Shikus të ndërruar, mirë mbrëma. 250 vjetori i pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sonte do ta shënojmë me 2 mysafir dhe i urojmë shtetit tonë mik të përjetshëm, edhe që na ka pështu shpirtin të foli popullor që mes të ishin kohën e ata. Unë s'kisha mujt me i falendëru se s'isha kun hequne. Urime gëzuar Amerikë. Ma vone kemi bisedën. 725 sa mirë, 250 vjetori, 725 edhe 0, 7250 emisione. Kishim konë dinosaurë këshim rënu, qaq, po ja, se kemi gatë. Plus ushqimi keq Kosovë, plus shëndetësia kërkon dhe që së ne qojmë gatë. Edhe këto tema du mi prek përmes musafirve. Interrex është sponsor në oksigen, brendi i madh i marketeve Interrex, me një market superior në shtime, po sa është hapur me hapësirë të madhe, shërbimet, pëdijet, mos i ta ka vullën e Interrexit, është çdo gjë në vendin e duhur, veç çmimet që janë në vendin e jo të duhur. Ma ulta se zakonisht sepse është ekstra lirë, ekstra mirë dhe në shtime, po ashtu ekstra zbritje. Interrex. Faleminderit Interrex. Faleminderit Prince dhe giganti madh televiziv Art Motion, platforma ma madhe në dynje. Art Motion, Prince Cafe dhe Interrex. Kemi më kënaqë muhabet për besë. 2 figurat të mëdhaja që ko mu mundu me zërë me hatër me shtime në kallëzu për peshën e tyre që kanë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kanadë, sepse modestia këtyre njerëzve neve për në bon në pak trullaft, a përdi shiku së dërruar si popull, pak trullaft edhe këta kur s'pa folin, po thojnë po mirë, ka dole mërës jemi në halë. Kemi 2 musafir special sonte që vinë nga Amerika, shqiptar, është Besa Tafilaj dhe Faton Bislimi atje për mpresin e kumlo me prit po s'ka lidhe se janë tonë. Mirë mroma, mirë se vini, Besa. Mirë mroma. Faleminderit që ka ardhur. Faton, faleminderit vëlla që ka ardhur. Si ajo. Mohabet për qefa, mërzitet ajo? Jo, mërë çfarë. Besa, faleminderit. Besa fol shqip, me naj fjallë anglisht, po njësoj, edhe ajo është e jona. Kena mësu. Përparu. Besa, faleminderit që kena ardhur. Faleminderit për juve, unë po folësh që po ka një herë hupi fjallën edhe që ja futi anglisht. Po pra, ti se hup, na gjojmë që tua fjalla, me të për Kosovë, me të për Kosovë. Për më ma mirë ti shkon Besa vetëm son të në tavolinë, as unë as ti Faton. Po alojmë. A prishet kjo prezencë. Pa vish mi pa balla. Edhe aty ki drejt. Po, se është më rëndësi prezenca njerëzve. E din Besa që në Amerikë i vlerësojnë edhe këto. Sa ko për nga dalim do tonët. Që për Besë, por, zote. Faton, unë në fillim kisha thonë, që shikus që të ndërrua që përlyp një presidente ose kryeministra. Që kja i shkon. Më konë që vetë na unë, po mosën vetë. Ha, Faton? Nuk dijet. Aja që lova? Nuk dijet, mujnë me të vetë. Ja, bës vetë na unë, bre. Prezencë, plus anglisht më do këtë din ka pak. Ka pak. Plus qasje ka Besa s'di, a bujmë na më folë. Inë në shpit bardhë, në Washington, së kërën që i në shpiteme. Që kash? Faton, kalzone apseni ardhë në Kosovë. Dhe Fatonin kam nga smutash, është një djallë i cili... Jo, se neve... Që unë nga smutë me unë bollë beset. Jo, e di une, ma voda që zvitën. Na keni trajnu... Pas keve najni uë. Jo, pretje, na keni trajnu Besa, Fatoni, serveri që erdhët 5-6 vetë me modesti. Ma mërbur se na s'marim vesh. Ma mërbur mësë në rrinjë shtu modest, Besa e ki pa, fol një marë, it's okay, krejt, ka dole mëse, na i në halë. Fatoni bënë punë të madhe shikus të ndëruar, në Amerikën Veriore, ku të themi, du më thonë është Kanadë dhe Amerikë, bënë shumë punë të madhe, për kundër pengesave që ja bojmë na piktuit. Faton Bislimi, doktor Shkelse. Falënderit Besim. Falënderit. Është knasi me qanë me një tavolinë me Besën edhe me juve, konkretisht edhe me folë për audiencën që është në Kosovë, po edhe për gjithë shqiptarë, se ti edhin oksigeni nuk është për te i Kosovës. është të në aty ku ka shqiptarë. Transoceanik, dorën zemër edhe të falënderoj shumë për kontributin mundin edhe që nuk I ke do kësaj pune. Ja, na kemi pranima. Uroj me vazhdu. Arsyeja që jemi në Kosovë edhe Besa ka të bëjë me 250 vjetorën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës,
sepse është një festë që i takon Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po mbi gjitha besojnë, i takon edhe Kosovës. Ti e tha në hyrje atje, se na ishim këto dhe në dëgjum, që po s'ishte intervenimi edhe për kraja Shteteve Bashkuara të Amerikës, nuk do t'ishim ne sot, dhe kjo qëndron. Është fatmirësie madhe për popullin e Kosovës, por shqiptarët në përgjithësi që e kanë pas dhe vazhdojnë ta keni aleat si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që në momentet ma kyçe të historisë sonë u kanë gjenë pranë. Edhe njerëzit harrojnë, po është mirë me rikujtu se Shtetet e Bashkuara nuk janë vetëm ai kumara e Republikës Kosovës, po janë edhe e Shqipërisë. Mos harroni presidenti Wilson në fund vitet e 1910, pikërisht 1918, ishte ai që insistoi që Shqipëria mbetet e pavarur mos bëhet copë grim. Që kishin mësy fuqitë e mëdha të asaj kohe. Po edhe Shqipëria e ka një bësht përjetshëm ndaj Amerikës, po veçanërisht Kosova, besoj. Edhe së bashku me Besën, me profesorin e nderuar Daniel Server, profesorin Edward Joseph edhe ushtarakun Mario Marquez, jemi një delegacion që ke marrë në Kosovë me shënu me disa aktivitete 250 vjetor në Amerikës, sepse përmes Albanian American Foundation, ose Fondacionit Shqiptar Amerikan, që udhëhiqet nga heroi jonë i gjallë i lobimit në Amerikë, Joe Dioguardi, ish kongresmen me prejardhje Arbresh, dhe zonja Shirley Cloyce Dioguardi, që është edhe drejtorisht ekzekutive e fondacionit, ke bënë një marrëveshje unike, do të thoja, mirë kuptime me Komisionin Shtetnor Shteteve të Bashkuara për shënimin e 250 vjetorin, tu e fut Kosovën si pjesë zyrtare të programit të shënimit të përvjetori. Edhe musafirët e nderuar që i kem këtu, i kem pas disa aktivitete në Kosovë, sot e nesër, kulmon me Prishtinën, që është nesër, dy korrekt, na erdhëm pej Prizrenit, ku e patëm në ngjarje sot. Po nesër e kulmoj me Prishtinën këtu me dy korrekt në patronatin e kryetarit Rama. Dojmë i kallëzu këtij populli që, ose këtij populli, ma shumë Amerikës se këtij populli, më besem se edhe ata kanë nevojë me di që është diku një Kosovë që javdin për ne. Mire po, edhe një pjesë e këtij populli, mi kallëzu dhe herë. Një pjesë të këtij populli, mi ja rikujtu. Mi atërhek vretjen, besa se fatkeqësisht ka pishojmë në rrjetet sociale, e kanë stimulu dikush, po flet shumë edhe për ka raste ku po thojmë pse shka Amerika. Para mendoni ku kanë propunë s'tragon shteti heq. Rrethana normalisht duhet mi shku shtetin shpejt imi vetë, mëse prek Amerikës është e shejt. Mëse prek Kosovën, Shqipërinë është e shejt. Për neve po. Besa e tha, e tash pe inkuadroj Besën, se po du me e citu që me jari këthy ato e tha, dhe tha besoj fenomenalisht mirë në ngjarjen që e patëm. Tash në cëllën spedi se kem pas 2-3 ngjarje, po mu senet e mira mjesin kry Besën, për smiri. Tha, nuk ka vend, tha, kur më kam pyet shokët edhe shoqet kolegë, në Amerikë, pse në Kosovë, qysh, 4 korriku, festa ma e madhe Amerikës, 250 vjetë, ti si e këtu për shkon në Kosovë. Edhe Besa tha i kom thonë që nuk ka vend ma të mirë në botë, ku mund me u festu liria, demokracia dhe idealet për cilat qëndron Amerika se Kosova. E pse na kallzon kjo vetë? Hajde Bes. Po, atje, 4th of July, e thirrëm ditën 4, është një festë shumë e madhe, dhe për gjithë vjetë, atë dita është ma patriotik për krejt Amerikanët. Asë në herë nuk e shenë njerëz t'i vesh koqe, barë dhe kaltër, po në qëta ditë, patriotizm është kështë shumë e nalë. Edhe del me shoqni, unë jam shku disa herë në White House për 4th of July. Në këtë vetë, kur më kanë thirrë me ardhë këtu, unë me njëherë këmë thonë po, se s'ka vend ma mirë për patriotizm, për liri, për demokraci, se këto në Kosovë. Atje, shkojna në i parja, në i dishka, a këtu, masi mundu me pas që se biseda, me folë si për shka është që kjo punë, për shka kena luftu para 250 vjetë në Amerikë, para 27 vjetë këtu në Kosovë, që është festa e 4 korrikit. Edhe që është prejtër në Kosovë? Asë njëshin Besa, njëshin shka bënd të atje kontributin tonë për Kosovë? Nuk e di jam njën. Unë jam me fatonin edhe këtë regon për mu, kjo është Besa, kjo bënë kështë, po përgjithësisht mu më do këtë si me ardhë me pa familje, nuk është kështë se me dalë si naj celebrity në rrungë. Okej, atë ndikon ty a thup, se mos për mjohin, ose sa mirë që për mjoh atje e vazhdon patriotizmin tonë Amerikano-Shqiptar? Asë nuk më karo nërmana, am njohen ajo si unë këtë vitin shpiteme për më duke. Shumani, edhe ma mirë se kjo vazhdojnë punën e vetë për Kosovë. Për ne është shikos të ndëruar, për ne qëta fukarat që na metë qëto, fukarat për i trunit. Qërë tash, fukarat për i trunit dhe fukarat ekonomik dalon. Unë menoj që na kem sfida në Kosovë, po menoj që përfundimisht Kosovë ka njerëz të pasën, edhe ka truni, edhe ekonomikisht, edhe është mirë që ata
gjithë nas bashku, nuk du me bondasi, me konë mirë njës. Ti e din besim që një pejthanjeve ma të famshme të kantit në tonë punën e ti filozofike që ka bo, thot gjithë shka në këtë botë është diçka, veç mos mirë njohja është asgjë. Po. E na duhet me ju rujt kësaj stigme. Nuk guxoj marrë në ditë ku me konë realitet thanja e kantit, ku ne jemi mos mirë njës. Populli i Kosovës historikisht ka qenë mirë njës. Jo e dini, edhe tash më kujtu një për shembullve ndashta ma e klatonte që është unike në botë, që është shpëtimi hebrejve gjatë luftës dytë botërore. Nuk ka popull në botë që ka shpëtu ma shumë hebrej, që i kanë kërku ndihmën e tyne, se sa populli shqiptar. To qofë Shqipni normal. Kreditin e me Shqipnia se ka qenë shtetë në atë kohë, ne s'kem qenë. Po, na përfshin edhe neve. Shpesher e këmë bodhën, po ata në Shqipni e shkun me aeroplan, piken pe qila, kanë ardhur për Kosovë. 90% e jahudi hebrejve që janë shpëtu në Shqipni kanë kalu në për Kosovë. Edhe ne sot kemi njerëz të Kosovës që janë nderu nga institucioni kryesor i holokaustit në Izrael që quhet Yad Vashem, për mirënjohjen, për punën edhe sakrificën që kanë bërë me shpëtu hebrejt. Kështu që ne kemi tradit mirënjohjen, edhe vlerësoj që është unike mës me humbë. Sepse frigoj, ti e tha dhe më herët, frigoj që ka njerë e kema ndjesinë vetë përmbushjes. Faton është mirë edhe mi hullumtu kush pe i njallë to, kush pe ushqen këtë gjuse, jo që mujnë me bo gjo, po për nga prish disponimin besa. Nëse e sha unë e vish një shqiptar, nëse e sha në rrjetet sociale, tu e shajt për shemëll besen, e cila ka shumë pesh atje, ose Fatonin, ose Ameriken, unë ne isha shqetsu si shtet. Viq një, e lemo një ose ma tepër. Po kuptoj. Ane duk një hullumtu. Edhe ne kom qatë mendem për Kosovarë të Shqiptarë të Amerikës, edhe për këtë, si unë e kom 3 fëmijë, Lira, Zana dhe Loriku. E ata janë lerrit në Amerikë, edhe njohen shqiptar, po nuk janë kështu të integru me komunitetin shqiptar, se janë Amerikanë, shkojnë në shkollë, kanë shoqëni. Veç, unë e thama ty, se kontek takojsh, ti je si ambasadorve e krejt shqiptarve, se ata nashta nuk e njohen asë në shqiptar tjetër, po ti me emen edhe me qështë cjellësh, edhe që dënë poplin, ajo është se edhe ma mirë se mund është me bo për poplin tënë. Besë në Amerikë shka punën e ki edhe shoqaten për që avokon luftëtarët ushtarët këtë Amerikanë. A thash mirë? Luftatarët, po familjet e tyra. Si janë disa sakrifiset se nuk mund është me pa. Kër eshe na i ushtarak, eshe me uniforme dhe me nëherë dihet se shfar pun ka bo, se është ushtarak, ka bo sakrifit, o shku në Kosovë, o shku në Irak. Ata familjet doken se kojshi. Po, si na. Qashtu, edhe ata majnë shumë sakrifiset edhe asë të kësh nuk e shë. Puna jeme është me punu me ata familjet, me shku në White House, me shku në Capitol, edhe me tregu se shka pëndodhe në përshpit tyra, edhe shfar ligjet të me bo me një mu. Edhe ki sukses? Sukses, po. A i respekton Amerika luftëtarët e vetë? Po më do këtë se po. Janë kondo ko për para, për shemë në luftën e Vietnam, zë konë shumë fështirë për ata ushtarak Amerikanë edhe për familjet e tyra. Po që ta është përgjësisht, Amerika e danë edhe ata ushtarakt, edhe familjet e tyre, veç ka njëherë nuk din që është me dasht. Okej, po me dasht, dojnë me i dasht, po s'din që është me i dasht. Nuk din, se nuk e din se shfar problemet e kanë, se shka është ka ndodhë në shpe tyna. Por jo me i nënqmu. Veteran të luftës, jo me i nënqmu. Se na këtu ka pak i shajmë luftëtarët. Po më do këtë se është shumë keq me bo qashtu, se ata e ka një punë shumë e rëndësishme dhe na thojnë anglisht se e bojnë atë punë për neve, për krejt neve, edhe dëshmi falenderu. Edhe ata ushtarakt, edhe familjet e tyra. Po, më kuptove bes, këtu luftëtarë nuk i respektojmë në këtu veteran të luftës. E di edhe nuk po di pëse, nuk e di pëse është ajo. Po që ajo thash me fukarallujke në mendje që e thash parës. Kompleksi, pëse unë së më konë luft vetë. Po unë i qmoj shumë, unë i du kompleksi, pëse si unë konë, unë pëse s'pedi, unë si besa ta shaj besen, jo, mësohu, afrohu me besen, sa ajo ta e përvojnë e vetë. Po kuptoj, ata luftarët nuk qohen me nxas me thonë unë këmë shku në Irak, unë këmë shku atje, ata krejt vjen prej sinaltit, edhe na përgjithësisht thojmë Amerikës, thojmë Kongreset, thojmë në përlojme, se këta janë këto për Amerikë, për prezident,
edhe nuk jenë politikan, edhe që ata se nuk të pëlqen, nashta e ki mirë, nashta është e vërtet, po nuk ki nevoj me qitë në ushtarak të asë në familjet e tyra. Sa bukur tha, nuk qonin me nxes, po thonë, përshkojnë luft, po i qënë shteti për një mbrojt Ameriken. Po. Edhe tonë që shtu kanë bo. Ose sot FSK-ja që është të gashme për që të punë policia, OKI-ja. Qashtu. A jo okej, Bes? Okej. Veni mirë? Kosova mirë, oksigjeni mirë? Kosova mirë, oksigjeni perfekt, bukur, shumë mirë. Kur vi këto, kur s'kom qep mu këthy, edhe kur jem kone vogël vesha këto për çdo verë, e kom një familje shumë të madhë, babi është prej një katun thirrit Dubrava, është afër Deçanit, edhe shkajsha për 4 muj. Në fund verë të në veç kajsha, s'da isha mu këthy në Amerikë. Edhe para luftës u konë qashtu, e tash masë është se më shku në pushim, po më doket se... Ajër pasër në Deçan. Ajër pasër në Deçan, edhe në Prishtinë më pëlqen. Po thojnë ata, haj, ku je shoq, bre, bas, bre. Kom jarana në atë rajonin e ju i shumë, kom shok të mirë. Për ndryshe, Besa është vajza e veprimtarit Ramiz Tafilajt, edhe e një kontribus, për që është një komtare, edhe Fatoni e një, Ramizin e njëhni edhe ju, kemi qenë në Gazeta Alpeve, më patën njapë, kom që aty në do këtë një fotografi që të marë Ramiz ta që baba jëtë aty, apë pëshe, qërë baba jëtë aty? Po. Që unë aty si zëtë një, papa. Që të mundë si zëtë një. Okej, jemi me Besa Tafinë dhe Faton. Shkajtu po në Amerikë? Gjithë shka që po muj për të mirën e Kosovës. Ta ndërprej. Absolutisht. A që ashtu Bes, ky vazhdan me punu. Vazhdan. Sakt. As nuk flan. Desha të mund. Po ideja është besim që jemi një kohë kritike dorën zemër, edhe na duhet bërë angazhem. Se jemi kohë kritike? Sepse ka zhvillimet maja geopolitike në tonë dynjon, me folë popullor që. Edhe shpinë tonë dhe na po flasmi tamam popullor që. Do keme e farë konferencë akademik. Jo më për qef, për qysh folin në Deçan? Sakt. Qysh folin në Gjilan? Qysh folin në Gjakov? Sakt. Këtë shikusi da kuptës jem. Absolutisht. është një fazë kritike sepse ti e kini aliat kryesor, e kini strumbullar që ta ka siguru lirin e pavarësinë ta ka mundësu shtetësin. Mos e harroni shprehjen e famshme të presidentit Bush në Tiranë, enough is enough, Kosovo will be independent. Është postulat besim. Ju e dini që negociatat e Vjenës deri në atë kohë kishin kalu dikun mbi 20 muaj më shumë. Edhe mos ishte fjalimi i Bushit në Tiranë, mjaft është mjaft, Kosova është e pavarur, unë e kam ndjenjen. Por sa i besoj Bashkimit Evropian edhe aftësisë tyre për me zgjidh probleme komplekse. Qysh ka qenë problemi i Kosovës? E kom frikën që hala sot është me të negociu në Vjenë. Nejse aja të isarira me qpyrë të i posti ishte deke, këshin zavendësu me dikon tjetër e sen e vene, po na halon Vjenë ishme. Po të më thonë ka qenë insistimi Amerikan. E tash Amerika nuk e ka bërë gallin veç të Kosovës? E ka gallin e Koreas, Veriut, e ka gallin e tash mos fundi edhe të Tiranit, Lindjen e Mesme, Ukraina, Rusia. Do më thonë, në qofë se e merë hartën e botës edhe i rumbullakson të në këto venet tjera edhe rumbullakson Kosovën jetë edhe në qatë hartë jetë një pikë shumë e vëgël. Po, për kundër asoj që jemi pikë shumë e vëgël, jemi pikë strategjike. Mosaro, Kosova është një farloj veni ku ndahën civilizimet. Do më thonë, e ki civilizimin lindor, pej Serbije tanej që janë panslavizmi edhe një farë orientimi lindor, edhe ki civilizimin perëndimor. Ta Shqipnin për llogariti pjesë tonë në del anej Adriatikut jenë Itali e tutje, ose shko përpjet jenë Malzi, Kroaci e tutje. Kemi Shqipnin në NATO. Ose Shqipnin NATO, që po thotë shembulli ma i mirë, ose Malinezi, ose tonë jem të rrethum, do me thonë, na jemi me një farë venim në një farë limbo, do me thonë atë farë hulaqën që asë nuk nalën shmojt, asë në djallë. Po të të në mësë përna shuot, që fara amplitude. Po në ashtë do të me gjithë atë pikën e artë, e pika artë është mos i ndami bashkëpunimit edhe afërsis edhe aliancës me Amerikën. Unë e kom thonë publikisht në që njerë më duhet me përsërit. Momentin që ne dalë me jashtë orbitës politikës jashtë me Amerikane, me të citu ty në Hadreqi. Nuk o mirë. Nuk o mirë se po shumë keq. Kështu që mina me nejtë mërë në orbitës, e di që ka njerë kemi mos pajtime, e di që ka njerë në do këtë hajtëse, por nuk ka në politikë hajtëse. Sidomos politikë ndërkombëtare nuk ka hajtëse. Qëse neve në do këtë hajtëse, dikush atje ka punu me vjetë tona me puni projektile, ti thu hajtëse bën në pato, ju po nuk bën. Bën për ata, po për ty s'bën, se ti e shumë i vogël, me kun farfaktori vendimars në agendën e politikës jashtë ndërkombëtare. Kështu që përgjesh sa i mrena sa i orbitës, shteteve të bashkuara, edhe historia na mëson besim na historikisht kem fitu.
Tash nëse kthehemi në histori, ti edhe unë moj mend që edhe në konferencën e Rambujës ka pas njerëz që kanë thonë jo s'bën asgjë. Amerikat ka thonë, more nënshkrujte që të se mirë puna. Ja, se me si beso se la rajnë. Ja, se s'bën asgjë. E shmikon aso që të mos me Jo, mërë burun e kom shumë të kjarë. Kemi po, edhe ka qenë, ka qenë e kuptush me hezitimi. Se na kem luftu, njerëz kanë dek, familje janë shu, edhe ke dash me marë pavarësin, po s'ka mujt 99-ën më bo, dhe ajtë ka thonë, unë nënshkruj që tu të na vjen edhe ajo. Ne i kem besu besim. Edhe na ka dalë mirë. Edhe na ka dalë mirë. Ama sa herë që i kem besu, dhe jem konë kretë Amerikës, na nuk kem humbë. Unë jam, nuk e di, edhe në qofse ka një shembull, kur na kem qenë alat me Amerikën, edhe kem humbë, është mirë me na kalzu dikush. Sepse na nuk kem shembull i tillë. E ta në qofse historia na ka mësuar që sa herë konti me Amerikën si partnerin tonë kryesor, edhe alatin tonë kryesor, ti ke fitu, edhe shpesh unë e di shqiptarën vesën e pse fatën për Amerika për na do neve. S'ka më nevojë me na dasht, hiç s'ka nevojë me na dasht. Është me rëndësi me na pa veç si partner lojal në agjendën e tyne gjeostrategjike dhe gjeopolitike. Shiku së ndërua, me sigurin ka ishini dëtë në kuadrë, apo? Lapa i ki dëtë, se përpëlqen kur pohon me kokë besa. Shka për folë kë, e besa është edhe pak si mamrama aty kjo din, njafton kjo vish për thonë me kryjë, është si për të thonë Clintonia, Bushja, Trumpja. Për mëdhime një minutat, faton që për duhet me i përmend qëto. Am kuptove drejt që atash. E kjo ardhë. Po është mirë me i përmend, besëm. Qysh, po mas e u ardhë puna që na me i përmend, si me i thonë djallit këshyri nonën, se nonën është e jotja, kjo të ka boha, qështu po mdo këtë, e po mes bom, na si do fmi i lasdrun që na rriti, na boni Amerika, na rriti, edhe thash na u bon pjanecat, lasdrun, jo se kle krejt, klen pjanecin se do kush, të nuk mund të rritat e të kova ti pëmpin, gjatë natë. Përkëndje se besa mund me ditë dhe ma shumë se është e njoftume ma shumë të paktën me ata që kanë shërby në Afganistan e janë këthy. Qa jofroj, qa përfitoj Afganistani pas tërheqjes Shteteve të Bashkuara? Bes, që shopun Afganistanit? Ajo është kënë shumë lufta fështirë për Amerikanët, për familjet, edhe tashte mëse e kene teknologjin me pak krejt shka ka ndodhë, është kënë shumë edhe më shumë për ata familjet, edhe tashte kërëshim Afganistanin për na do këtë se sa shkërkon. Edhe shumë familjet është tarak dvesën, pse e kena që na babat, vlaznit, motrat, se kena që atje për kur gjo. Mërëna natës që... Shokë pikën sarë? Mërëna natës e kalon. Qashtu? Se e ka provu, ngomër shëpët thëmë, ngomër, jo, që fup mërëna natës. Kërë ndolla të atë njësit ku për shkon? Ku jenë më ata Amerikanë, ja shkun. Baca Taliban nuk onë atë të. Po, ja shkun, se qitë kojde ju. Shtu që më sërshani pe, amani, besë, unë kom besimin besë. Ja ti të është me pasë, asë dikur të të me pasë. Edhe unë. Kom besimin besë. Absolutisht. Fatonin e kemi bashkë me shumë shok e shoqe shqiptare që lobojnë pandërprej e që nuk është mjaftushëm. Po shpesh herë besim ka njerë, po më do këtë e kemi në memorien e shkurt, mba mendjen e shkurt. Sepse në qofë se këthemi pak një histori, në kohën ma transishme për neve, në vitet e 90-ta, fillimin e viteve të 90-ta, kur Serbia suprimon autonominë e Kosovës 89-ën, njerëz masovikisht shqiptar largon pe i punës, ata që si pranojnë masat e dhënshme, na jemi kont pa njoftën ndërkombëtare. Kush në dy njerëz ka ditë gjo për ne? Çfarë më? 89-ën. Tash çka ndodh, nëse i kthemi pak historisë, në vitin 1986, mohet konferenca e parë, briefingu i parë për Kosovën, Kongresin e Shteteve Bashkuara. Edhe unë njerëzve ja them këto me i kthy në histori me dhënë dëgjoj. Në 86-ën na jem kon hala fatkeqësisht disa tupondra për bashkim vllaznimin e Jugosllavisë. Halo, ka qenë si që përshojnë Nodra, edhe i kine për institucione. Ka pos në shtatë një shumë kritike. Amonet, fatoj, amonet kryna dhe qitë punë. Kryna i kuja të thë që se djem të aty në qinë kondikur me Jugoslavi halapën acilën me poste. Amerika si lekta, në Amerikë jo këtu po. Këtë në apilojmë, për rinë ata ma sërbez dëbite atyne. Më falë besë. E monën mamë. Jo, po është sa një rëndësishme me kallëzu që historia Amerikës me popullin shqiptar, sidomos me Kosovën, nuk është ase dashnis, ase na interesit e ki plat njerë që thonë, hajtë se kanë interes bon stilin, na ishim më stil djem duke besë pardje? Po, pardje. A dje, djejen është. Po qatë shumë kemë posë. Emisioni po gjërëm ekskluzivisht të mërkurën se transpetohet sonte, që është e shtune, ka dhe korrima I love you Amerikë. Absolutisht. Ku kënjon? Po, prezenca ushtrisë Amerikanë në bon stil. Mënyra se ju pritën,
eksperienca përvoja atyne, shprehjet e tyne ndaj Kosovës besimisht me ta bo zemrën mal. Thëmë drejten. Nuk ka, tha, mision. Ata ishin njerëz me përvojë, si puna Marios, që është me neve, me përvojë 31 vjeçare, puna plot tjerëve, me përvojë 100 misione jashtë vendit, po thë këto në Kosovë na duket sikur më kanë në Amerikë vëlla. S'kem probleme me kërkon, të na respektojnë, të na atojnë, është si veni jonë. A për dinë Amerikanë që populli i donë gjithë qysh? E dojnë, e din si e dojnë. Ta politikanat i kena të vëgjë, lalo. Politikanat... Që vlani, polani, zisha pa folin. Popli kalzoj aty, popli trajnohën mas të në. Jo, e din edhe e kalzojna shpesh edhe vetë. Se unë e gjithmonë thëmë se shoqënia nuk është me Kosovë, me Amerikë, me 7-7, po është me një njerë tjetër, me popull edhe me popull, dhe që është e rëndësishëm me kuptu. Ata familjet e ushtarakëve, shumë shpesh thojnë pse përshkojnë anë qëtë luft, pse përshkojnë anë qëtë bandë, pse prezidentin a kanë qunë Irak, pse këto. Për Kosovë, unë shumë kom qef kur mu i me ardhë këto, edhe Sergeant Major Marquez mundët me ardhë këto me neve, se kur këthehem, mundë me kalzu se e keni bo një punë shumë të mirë. E ta është ishe si që shu bo Kosovë, edhe s'ka mujtë më konë që ashtu pa puna juve, pa sakrafisë si e ki bote, edhe kjo është punë shumë e sukseshëm, edhe gjitha luftat nuk janë që ashtu sukseshëm, edhe për mu, unë e di se kena një rrugë gjatë për para, edhe kena pas një rrugë shumë gjatë për mrapa, veç kur kena celebrim, fest, është një ditë me festu si shka ki bo, shka ki fitu, nesër këshyrim për shka kena me bo mas nesërit. Po sot për mdoget se duhet me këshyr për mrapa dhe me thonë qërë sa lërë kena shku. Sakt? Top, sakt. Betëm të 86. Jo, për reflektim, pikrisht, është atë që për të besat, ma reflektimi jonë duhet më u këthy, sepse është për një me 4 koriku mund tjetë një ditë e veçantë më nalë me thonë, hej, sot e feston Amerika ditëlinjën e 250, inshallah do sot e Kosova ka me festu ditëlinjën e 250, inshallah festoj ma pet bashkë. Po e ditë e atër shka po teknologjia po përbaron loj. Më na përshpejtu, ha? Shka s'peden, me AI. Po, bashkë ka festojmë 260 vjetori, sot do tjetë. Edhe 86, edhe 99, cilin do veç që këthemi, po 86, ajo që e shpeshere për meni, ka një arsye, sepse 86 na thash, ende im konë ondrat e bashkim vllaznimit, një pjesë e madhe. Tek në 89 me suprimimin e autonomisë, krijohet Lidhja Demokratike e Kosovës, krijohen lëvizjet ndryshme, për me i bo balë opresionit sërbë. Po. Do më thonë edhe para se na me kont vedishëm mjaftushëm, që na me Serbin duhet me i dalë dhe atë dhejt, në 86 në Kongresin e Shtetet Bashkuara figura eminente, edhe to do është ta me përmen, si kongresmeni Tom Lantos. Po, kujtohet. Hebreu i vetëm që ka shpëtu nga holokausti dhe ka rritë më po kongresmen Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot, që ne po flasmi, Komisioni për Drejtat e Njerëzit në Kongresin e Shtetet e Bashkuara ka emrin e tij, quhet Tom Lantos Human Rights Committee. Qa do t'i ma shumë, do më apet, dhe qëfar njerëzhin marrë me neve. Përfshi Jody Gordon, që ka qeni vetëmi republikan në atë kohë, i zgjedhur New York. Pesa ati New York është një shtet demokrat që me konë republikan atër, sigur s'pedi me shku sëtën për në lugin për sheve, se me thonë jam shqiptari ma i madhe dhe kundra servisë. Sepse dhe që ndodhë një diskriminimi hatashëm aty në vlazën me motrave tona atje. Të më thonë, ke pas figura eminente, Tana, John McCain, ka qenë kandidat për president, Bob Dole, kandidat për president, Joe Biden, senatore ma nej president. Të më thonë, veç këta emna kur t'i përmenë që në emna që ti njetë të në bota, pa të në këta emna që ti njetë të në bota, jenë marrë me ne. E ta është mërë zëtë një, a jenë të këbuks. Ti sët, dje, nesër, kur do, me menu që dyqysh na kem mujt me i bo kejta që i kem bo dhe muj me bo qatë rrugën e gjatë që tha besa që na vjen nesër vet, unë fregoj se kem problem, për mësë me thonë e kem pa mundu. Faton, pinzeri unë tash një në pyetje për qësaj, a mësë për flitet aty në i sënë që ti s'pë do me në thonë, në i sënë keq për një, me mëri. Jo, besim, nuk ka puna që flitet keq, është puna që na du të me tentu. E di që jemi veni vogël, e di që s'kem kapacitetin ashtë atë jashtëzakonshme, po kem kapacitetin njerëzore të mjaftueshme që kanë mundësi me i hap dyrë për mesilave ne kem fitu shtetin që i kem sot. Kemi. Se s'pinzerin, kush o të i nalë, kush pi pengon, unë e thash që në fillim, që presidente vla, që kryeministre,
Që fatoni po ashtu, ka shkathësi dhe aftësi dhe shkollime dhe lidhje. Neve që si njerëz na duhen besa. Pa dashme ju lavdu ju vëdëve. Pe largojmë fatonin që ty, pa dashme të lavdu, neve na vyjnë njerëz me ndikim. Njerëz që kanë edhe paraqitje. Se nas kemi as njafta, as industri, as prodhojmë kërgjo, neve na duhet një goj e me tru të meshëm. Kaq. E na, kush për nej pengon që to fatonin? Po ka në, që me thoni... Thuj, fol, këtu je... Varietet. Këtu je në shtetin e 51 të Amerikës, në oksigen. E po tash, shteti 51 është për mu... Në oksigen? Për te oksigenit, është ondër e kahmoqme, sepse thëm drejtën që ose kishar puna qa du të me bo me Kosovën edhe njëherë, kisha thonë shumë letë bre, ju e dini që Trumpi ka shprej ambicje me marë Greenlandën, me marë Kanadën, i ka bu presion të jashtëzakon që më thë, pëse do nuk shkojmë me i hedije, me thonë, pëse mërë po mirë është me këta që s'janë ka dojnë, që më kojnë anë që dojnë, që po ta në shkrujmë, nese, si monarkina që mrejti më në shkruj. Mirë dhe tash, për ilustrojmë edhe një farë simbolike. Për simbolik, sepse shqyqo, administrata të nishme Shtetet Bashkuara ka kallëzu që është administrat që knaqet me simbolika. Do me thonë, presidenti Trump është një lloj presidenti jo konvencional. Edhe kjo nuk është lajmë që po e thojmë. Ska pa bota kur. Kur s'ka pa. Po ti më zotni që ki nevoj për të, dush me bo maksimumin më u përshtat në jo konvencionalitetin e ti. Edhe që ti me koni ofert. Që marrëdhëniet e Shteteve të Bashkuara me aleatët tonë perëndimor janë punë e Shteteve të Bashkuara dhe aleatëve tjerë. Po marrëdhëniet tona me Shtetet e Bashkuara janë pikërisht tonat. Edhe janë ekzistenciale për neve. Prandaj na e kemi mundësinë, po them, kemi njerëz, kemi edhe miqtri, se tonë ata që i përmena më herët fatkeqësisht sot jetojnë përveç presidentit Biden që është gjallë, po mos harro besim në kohën e 4 vjeçarit të presidentit Biden që besa ka pas mundësi me taku disa herë. Fatkeqësisht mendoj që i kem hub kot. Të më thonë e kem pas një njerë në shpitbar që personalisht besa e ka njoft Kosovën, besa ka pas komunikim me to, unë e kom taku disa herë. Edhe Bideni ka qenë njeri që nuk e pas nevoj me folti për Kosovën. Se e ka njoft mirë. As mi ka zuku është, as qka është, absolutisht që e ka njoft mirë. Biden, rruga kjo. Edhe ne i ke marrë 4 vite me administratën e ti nuk e ke pas as një benefit direkt që kemi mujtë me nëzirë nga Shtetet e Bashkuara për Kosovën. A është e qëllimshme kjo? Prej onës jonë është budalliki e qëllimshme, mendjemalësi, qësh është e besa këta? Ashtë e mundshëm. Mu fëm do këtë ka njëherë kërësha populli janë shqiptar, kër është nëj luft, dim shka me bo, me luftu, dim. Kështu... Në lirin, po është në rëshohëm. Lëshohëm. S'kemi strukturë, edhe të me punu me nezo, e jo veç dishka puno kënej, dishka puno kënej, po kështu unison, më bo bashk, me arrit zonën e shqiptarive edhe Kosovës, se ti ki thonë s'ka pasuri këto, është ndryshe me pare. E mora si shembull, ne s'kemi kur gjona du të me jap dashni dhe inteligencë, tru. Se s'kem. E qatë pasuri, kena sa dush këto, tru, talent, zo, krejt që ta veç, jo ti me talentan, ti me talentin se kite, one me temen, po duhet na bashk me punu, me rrit zonën, e jo që tash në luft se sjena, po që tash kur e kena mundësi me hec për para. Që shkrun atë? Unum, që është në... E pluribus unum. Prej shumë në një, do më thonë në bo një, Shtetet e Bashkuara. Një pejthanjeve ma qmura për hesab tamin, të presidentit John F. Kennedy thot, domestic policy can beat us, but it is foreign policy that can kill us. Shqip, ka ca fytja ju në mrenshme, politike, mund të na lë pa pushtet. Po ka ca fytja ju në mrenshme, në politike në jashtme mund të na lë pa shtet. E, të është dorim të diplomacia, pra. Po shumë e rëndësishme. Që është numër 1. Se tha, politika jonë për jashtë mund të me nalon pa shtet. Mune s'pësho që kemi diplomaci, besa që është diplomaci në Kosovare. Është, egziston, është mirë kur punohet, po nuk është lajme e parë Kosova për në Amerikë, nuk është. Nuk është mo. Jo, nuk është mo, atë herë konë. Për i shtetit mas simpatik që imi konë në për Amerikanë, që në ka do shumë mo pak kush për në përmenë. Pak herë për në përmenë Amerika. Kanë problemet të mëdhaja në vëndë tjera. Të shimë konë
kishim najt afër, mos të kishim gabu, edhe në kuadër problemeve të mëdha ne ishim kon bashkë me ta. Po. Bile me një mu diçka pak. Edhe si thash dysh me festu fitimet detash. Une, kur jem konë në klasë parë, në dytën, në tretën, shkojsha në shkollë edhe kallëzajsha unë jem shqiptare, thënë çka do me thonë besa, çfarë jam në ashtë, unë kallëzajsha. Nuk e kanë një, as nuk kanë ditë me gjetë në hartë, edhe mo Kosova heq nuk kanë ditë, edhe unë mësojsha në zancëv të klasë, që shme thonë mirë dita, besha pite për me hongër, kësistan, është vesh me mësu se ku ashtë edhe se egziston. E tashte, 2-3 dekada ma vonë, krejti njohen, edhe ajo është punë shumë e madhe. Që ashtu si e ke thonë të nuk ka nevoj me thonë President Biden, a më me folë për Kosovë, është këtu në Evropë, është qështo jenë njerës, e din, edhe atëherë nuk je ka fillon prej këtuhit, po je qëto, veç e ki shumë largë me shku në tapë. Por na s'pedi ose s'pedojmë, unë ma shumë pëtut në që s'pedojmë. S'pedojmë kur thëmë jo na, një pjesë, se me ditë në adim që ata jenë jetik për një Amerikanët. Absolutisht. Diplomacia jonë, faton pëse për shemull, nuk është faton bislimi, me fatonin është hera tret një jetë që për i një ke qenë oksigen, para që shke një korrik, sot 15 vjetë, a? A sot pas ka qenë? Sot 15 vjetë. Wow. Je konë bashkë sot, datëm datë. Fatoni. Që? Bashkë sot 15 vjetë, da kur përgjërëm është një korriku, sot 15 vjetë, të më thonë edhe dje kemi pi një kafe, edhe sot. Por, pyetja është faton, qërë ha qëfar bukarosh je kolë bëjtë. Mashallah. Në Kosovë, pounds, po të majrej pra. 300 më në qëfar? Po, a? Po. Pa atëherë po gjetë, mu kanë tutë bërë ma shumë, ma Kjo serios, ishte për relax, kjo ishte për relax, pak me kesh, por pse për shembull fatonin besa, nuk e kemi ambasador diku. Washington, në Ottavë. Është pyetje mirë, nuk e di. Prap kisha thonë që është pak ambasador, po pse se kemi ambasador fatonin. Lidhjet i ka. Shkollën po, gjuhën rrjedhshëm që është faktor shumë rëndësi. Jo mi bo nervoz Amerikanit, mi thonë që thojnë veshit, shqip, e kësi selde që kanë... Që është më rëndësi. Pse se kemi ambasador fatonin. Besa ti bës falë. What do you think, Besa? Me kononën vend për me zgjedh, unë e kisha zgjedh, se unë e isha se kë punon ditë e natë, unë e bëjsha e gare se të isha s'flan, kë për një me nuk flan. Ditë e natë punon për Kosovë, shkon edhe bën edhe do pun tjetër familjes, edhe dejnë 12 njët natë shkon të shtëpia dhe punon për Kosovë. Nuk e di kujna du të me kallëzu qatë punë, kujna vesh du të me një qëta, po kjo fatoni kësh mujtë bukon ambasador shumë e mirë për Kosovarën. Që kësha mendu prapë që pak për fatonin, po thëmë që me ambasador, sa më rëndësi bukon ambasador në Amerikë i Kosovës, si bukon kryeministër i këtuit. Ka njëherë besim thëmë që edhe kumë thonë, thëmë drejtën, se është pytje që e bojnë plët njerës, pëse si aty, pëse si e këtu, pëse më rëndësi se nuk zgedhe ku më konë. Pa, di shka muj me zgedhën e. Por muj me zgedhë që aty ku jo me bo punën tam për venet tam. Ti jetu e bo. Po du me do lidh me ato që tha Besa Merë të fmit. Nashtë ambasadorët më të mirë në ata që s'kanë pozit. Po, si e ki prej ma. Edhe sakt, edhe e kanë hakikat që thot popli, edhe e kanë pasion. Edhe nuk kanë djenë më të mirë kur edhe njerëz, sidomos shqiptarët në Amerikë, kanë qenë nashtë ambasadorët më të mirë të popullit tonë. Lobi shqiptara. Edhe lobi, edhe komuniteti, edhe për mësë me thonë se cilë njëri, me pak përjashtime, pak përjashtime ka gjithë. Gjitha regull ka përjashtime, di. Ata kanë qenë ashta ajo barqja kryesore që e kanë bo Amerikën me konë me ne. Po, në pimarim veç si akt, pse nuk të ka thonë ty shteti, ose besës, faton akshe marë qitë post, besa akshe mujtë për na u bashkan gjitë, shteti me të pytë, se ti e di që vepronë ma shumë se këta 1 milion herë se vepronë vetë prej shpirtit, prej gjakut tëmë. Pse na nuk i afrojmë njerës që kanë lidhje. Shikus të ndora për prapë, ku të dënë hinë që janë për Amerikë, ka reputacion high class. Pa hirje kem zonë Kosovë që i nalë. A dënë qka, mu pun doket, që ashtë që ke thonë të fatan, mund është me bo shumë pun pa e pas ata pozicione. Se unë jem ka punoj me familje të shtarak
që 10-15 për para reportere, kur është hi Trumpi si president, më kanë thirrë dhe më kanë thonë apo vjen me një pozitë në për Department of Defense, mu po në Pentagon me punu. Une e kom thonë jo, nuk e du qatë pozitë, se une muj me bo ma shumë punë kështu, me familjet, me arrit zonin, e jo atje në përmbledhjet e Pentagonin, qashtu. Veç janë ata se punojnë ato vendet, edhe ata e kanë një punë shumë e rëndësishme, po është dikush për atë punë, dikush për këtë punë, e që ata se thësha duhet një na me punu bashkë, edhe na jashtë administracionit, edhe na ata mrena, edhe popli bashkë me punu. Kjo të folë në të paramënu me të përfatsu Kosovë, zdia pranën, po kjo të folë në të paramënu të folë për skenat ndash president, ndash kryeministre, ndash ka dush e Kosovës. Kosova ka... Kjo nuk lëp me shku me blej aty në për outleta. Kjo nuk i thot Amelika, covlani. Kjo qanë. Tank Abrams. Se për dalë ka herë për taktit, e kom qështone, ka herë vjen ka i qështu poshin ato do Katrina, do Storms në për Amerikë, ka herë mund vjen qështu. Për Hurricane, më bojnë nervos do sanë këtu me besë. Mësë ma shi për të madhe, ka kësi rast edhe në Amerikë që jenë qështu. Kër e dënë vendën që ashtë të të Po, se të plesë, që to të plesë. Shëstu një përbalon do ftyra. Ashtu. Ato në diplomacia vazhdojmë edhe pak. Qërë Sa veti diplomacia? kemi në Washington, sa i ka bazojmë Serbia. 27 veti kishin ata, ne kemi 3-4. Ne ishtë du të mi pas 1.000, se jenë vend tonin në Amerikë. Po shpesher qëre, dhe kjo diplomacia formale nga njerë tja thema herët. Është e bazume në bazë politikës jashme që përcaktën dikush tjetër në Prishtinë, edhe ti me kona tjetës je i kufizum në atë që mund me bo, ose mund me thonë, për shkak se je vartës i një politikë bërje që bohat ku t'i s'ki qasje hiq dorën zemë. Diplomati që i meshëm, si vetë ta hiq, e agronë me të vetën. Tjetër hesa, po për kundër asajnë, unë menoj që diplomacia jonë, kur dihet kapaciteti jonë si shtetë, kur dihet rëndësia edhe relevanca jonë në arenën ndërkombëtare, e ka një udhë, një shteg për mes cilit mund me bo shumë. Edhe ajo shtegu i bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe me aleatë të tjerë, se nuk du më t'inglu që... British e Francë e Kretë, përëndimi vla sepse ka shumë mundësi ku pikre shtetet e vogla, që shemi na, ka njerë mund me kuj punë matë madhe se vetë Gjermania, ose Franca, ose Shtetet e Bashkuara. E kom fjallin për, mos haroni, tash e kemi rastin konkret, kur FSK-ja ka me qenë pjesë e paqruajtjes në Gaza, edhe na ishim takim me generalin Jashari që na informojve që skuadranti i parve që ka shku atje. Po qarë krenari matë madhe do në te kur ushtari Republikës Kosovës, nipi mesa e ati që i ka barë në uniformën e OÇK-s dhe ka luftu për pragun e shtëpis, për lirinë dhe pavarësinë e këtij veni, sot e ruan paqen në një nga zonat më të rëndësishme të gjeopolitikës botërore, në një nga konfliktet më jetgjata në historinë moderne të njerëzimit. Edhe kush për ta beson? Amerika. Absolutisht. Absolutisht. Ushtria... Nuk është, për mu është krenaria është zakonshme. Dhe më në qofse ka një moment krenarie nga takimi që e patë me General Jasharin, ishte kur na informoj për këtë sen. Dhe më me u këthy mrapa në histori, kur na nuk e kem ditë 99-ën në nasil më ngjezi nesër, edhe sot kur ata fmi që s'kanë egzistu, ose të pak të kanë qenë sa po të lindën, qoftë 99-ën e qoftë mas 99-ës, sot me uniformën e ushtrisë e Republikës Kosovës janë pjesë e një misioni paqërojtës në Gaza. E morëm një shembull Nepali, Gurka dhe Anglest. Gurkat ushtarët, Edin Besa, ushtarët Gurkat, janë kuadrët e armatës britanike. Por Nepali o fukara, dim se kanë bo krytë e fortë, si kur na. As për dënë ti me më ngumu, me të zhvillu ekonomikisht ako. Okej, am jo ushtarët. Abit e ushtarë, rini unë fukara lëkë. Sukur të rasti që ushtarët në tonë shkojnë, se janë bashkëpunim të ngushtë, FSK-ja, KI-ja dhe policia me Amerikanë. Po interesant edhe ekonomia, ako mirë në faton se... Unë e juja, po është që në thona i strumbullari i zhvillimit. Se ti mund më konë sa do i fuqishëm, që që Irani nuk ka qeni pa fuqishëm ushtarakisht. Po. As në aspektin e pasunive, po ekonomikisht ka qeni dërmum.
Njëjtë ki Afganistanin e Irakun. Të më thonë ki vene në tënë botën që për shkak të paaftësisë ose pamundësisë, por shumicën e kohës paaftësisë, për me shfrytzu resurset që i kanë e me zhvillu ekonominë, mbetën fuqi jo relevante përkundër fuqisë ushtarake që mund ta kenë ose rolit të rëndësishëm edhe gjeografik ka njerëz se çon zoti me i vën ku je shumë gjeografikisht i rëndësishëm. E na e kemi këtë kapacitet. Kosova ka pasunit mjaftueshme, Kosova ka treg mjaftueshëm, Kosova ka ndërmarrës kreativ që mujnë me na vënu për me na piketun hartën e botës. Faton që shbërbur asnjona qeverisë kënë gjendje mi pru bile bulonat, shafat, bulmet e Fordit, një fabrik të vogël që to. Në më thonë, na përpajtojmë me veç mirë jemi, ku më jena mirë, asë një investitori huj, asë kur gjo hiq bësë ndodhi, në Vietnam bre i kepin patikat, na i ka Adidas e këto, pse të na i obra besh, sepse është pasoj shtu një politikanëve tonë, dështa ka dhe të poshtër. Se ishtu të marrë një sanë qëto, është që ashtu faton. Ma ofër është Kosova geografikisht se Vietnami mu prodhu të azojmë Adidasi. Shkojnë atje, se nas kemi pas aftësimi për këtu. Problemi madhë faton. Edhe kërkush nuk qëtë më thonë qësh mas një qeveri se pruni një dishka të fuqishme. Pse mes mu prodhu një aeroplan qëto, Kosovë? Helikopterat, si Korski. Ma kujtove helikopterin. është pyetje me vend, po tash pse jo, na muj me thonë 100 përgjigje, po ma relevantja kësha me thonë është që me bo s'kaqëmërisht të sinqert. Kosova ka pas të lashe t'jashtë-zakonshme. Çfarë be fatan? Ka pas të lashe që e kanë preokupu komplet elitën tonë politike ose klasën tonë politike, pa dosh me arsyetu. Po më konë s'kaqëmërisht të sinqert. Po pra, për me krejt me kem na. Sakt. Asnjoni kështu veç e veç. Që është marrë me statusin politik, negociatat, antarësimin, recognition, njohjen e pavarësisë Kosovës fillimisht. Dhe më thonë, jonë konë disa gjana që në shikim parë duken ma abstrakte, për që në shumë domosdoshme. Okej. Edhe ja shqytën, për një fazë fillestare, më me thonë, okej, prioritetet jonë konë qëto në rego, mirë. Po tash më nuk kemi komoditet më arsyetu. Tash jemi me një moment ku tonë bota këshyrë qysh me u integru, për shama, këshyrë e bre zhvillimin në teknologjinë artificiale, inteligencën artificiale. Do më thonë, ti ki kompani sot, ku ki shqiptar të angazhum, që janë të bo projekte madhore me inteligencën artificiale, për mes me thonë, themelusja e ChatGPT-s, Mira Morati. Po qa po do ma shumë me thonë, do më thonë, të në dyrë, të në mundësi, të në lidhjet, i kemë po disi qalojmë me i materializu në venin tonë. Jashtë Kosovës, na shkelqejmë... E vërtet, kompleksi inferioritetit, thamë, parës, maheret, para emisionit, besën du të bi prit. Me, që hajtë për të me të pit kuq, gjelbërt për bile, kaltër. Besë, Mira Moratin, me pru më kështu se t'vjen, ajo është patriot, t'vjen, t'viziton 2 ditë. Po dikush do të me thirë. Po, du të me thirë, dikush dhe me ditë mi thirë. Edhe ajo shumë e rëndësi, me ditë me thirë. Me thirë. Që besa në arsonte sepse, une, i këthil ta, shumë bile. Edhe nga kanë imu shpetimi dhe Arbani, që ku kemi atje Arbana Brashin, edhe shpetim Hazirin, që është farë profi, tash pak relax besa. E po është vesh të shtisje, musafire, dina, tha ti, kjo shpetimit, tha po ti se lepën për men, tha për vesh në si zotnimin e ru shikusin. Bravo! You want $2 for me. A di pse $2 se jenë troll? Ka ka shkej ma shumë se i qinqe. Kom, ja 20-30 copa e kom. Shpetim, faleminderit. Unë thash merë mikrofon, thash s'pedu. Arban, thash merë mikrofon, s'pedu. Që qetër i s'pisha. Pisha po s'pingja. Avokati Sherif Sherifi, pjesë e ekipit tonë projektin e America 250. Ku avokat, shka na duhet mos bëj gabime shok. Shka na duhet marrë avokate, ku t'jeme më Amerikë, veç dashnia im lënë dhe avokat edhe krejt. Shkolla dhe shëndetësia në plot herë e rrahim këtë temë në oksigen. Edhe pa thonë pasoj e kësaj gjendit tonin, si depresionin e Amerikë që ka qenë 1999, unë përmendoj që ne jemi qatë si depresioni. Shkolla dhe shëndetësia janë të dopta shumë. Komenti ju i fatan? Mujnë më përmirësu. Mujnë më përmirësu. Duhet më përmirësu, dorën sa. Qarë s'kemi pa përmirësu? Jo, po janë
foundational stones, do thot gur themel. Janë gur themel i një shoqënie që mund më arrit progres edhe përparim. Sepse shkolla nuk është ideja vetëm e shkollimit në aspektin e marrjes një diplomë, në aspektin e marrjes një zanati. Në për platot kryesor të Universitetit Harvardit, është një thonjë që më ka pabot të njëtën për shtypje. Thëke, here you get an education, not just a degree. Tu merr një arsimim, jo veç një diplomë. E unë menoj që kjo pjesë arsimimit... Shpet me që ta thuj edhe her shqip. Këtu merr arsimim. Edukiem, education, arsimim, jo veç një diplomë. Sepse diplomën mund ta marrin. Unë të mejla, shikusi. Po ideja është, në qofë se ti atë diplomë nuk mund me përkthy edhe me praktiku në dijen tonë në përditshmëri, atëra është një copë letër muri. Ashtu një copë letër muri, ma mirë në fotografinë e babës e nonës. Se nuk është ma vlefshme. Po veç ju të aplikoni, ju dy këto sonte që kemi bashkë me plot shok. Ja, po, ju di aktivitetet. Edhe Naseri Kanadës, që najtë më djerë, Naser Berisha. Edhe është simpatik edhe papunejke. Është punëtori jashtëzakonshëm. Është punëtori jashtëzakonshëm, po edhe plot tjerë besim. Që po thëmë, edhe që nuk i nja, asë nuk i nja qytetari, asë populli, asë besimi, asë fatonin, se edhe neve në rastis shpesher me taku njerëz dhe me thëmë, wow. Që vazhdojnë me punu për ne, me në animu. Të ki njerëz në Washington, që për marrë bërë një shambull, po mbjen men, i kërkojnë ndjesë të në tjerëve që ta shumë për meni tënë. Po ki djemë tjerë zakon që me ti shko me i konferencë të rëndësishme në Washington isha në Foreign Policy for, the Leadership Summit of Foreign Policy for America, dhe më thonë, summit e leadershipit politikës jashtë me Amerikanë, heq ma larkë se në majnë e vitit kalum. Edhe aty rasis me një djallë shqiptar, që ty në qerë, unë së di shka, është po ti ta afrohet folë sa i njëfë ke mu, po na folësh me anglisht se ishte edhe me kolegë të vetë. Në dojsa për që sheki jam, në 3 herë pyta, se kur tha, SRF, unë së një në vija vëlla, se të menu anglisht në ajzane kur qysh, asë gudzesha mja për zdyt, mja thonë se hiq, tha shamsojë, që më ka një njerë, o SRF, tha edhe ma ka këthyr shep, ti me falë brej shketë, se... A kemi fotografi të Istrefit, Hajosaj, e kemi pas të oksigen që du. Më kujtu... Edhe a i shpalan punë, atje sa të mundet punë, për këtë famë. Ka njerës, kem kapacitete, po ajo që e tha Besa që edhe ty ben, asë nuk e kem ditë që a kemi na vetë, asë më skojtë që i na marrë vesh që mi thonë një tjetët, po që ashtu është, po të ashkuro mirë, dush me adhonë dorë më mirë. Jo, ma beto në përbesën. Unë i sënë, qysh me i bo bashkë me konë me i drejtim, me i rëfim, që ndërlidhët bërmat thonjën e moqme që na i kanë thonë tonë historinë në kombin tonë, pa i një shtage, tha shumë letë, po 7 bashkë është probleme i thyje. Kur janë 7 zona bashkë edhe thoi njëtin sa në shumë problemës me njëtin të kur folë një njëri, kur i besohet një njëri, ju gjeta president të shikos të ndërë, që? Për besë, për thosë. Unë pikqyri ku është president. Qështiret shqip leader? Lider. Lider, okej. Leader apo lider, okej, udhëhet. Është edhe të panë që shkon kështu adën, drum beat, që shtirin. Drums, po. Drum beat. Rhythm, okej. Ata leaders dhe me marrë qatë drum beat gjithmonë, se unë e kom vetë, e kom në general se punon me mund në board, edhe e kom thonë, kur kush nuk është ka e këqyrë familje të shtarakve, që tash Amerika e ka probleme tjera, nuk po me marrë pare për me bo qëtë punë, se është fështirë ka njëherë, kur është dishka tjetër ma kërësorë në lajme. Po ja ka thonë, te ki punën me majtë qatë drum beat, se rruga shkon kështu, edhe shkon kështu në përbjesh, kur këthehesh në majtë, ata si e në konë të ardhë me ty, nuk të shohin mo. E ku me dit ata me ardhë me ty, dhe të me një guat drum beat. Po, edhe që ashtu kur shkojsh në në përbjesh, edhe poshtë, kur e këthen, të shku të poshtë, ata pa ata një drum beatën, nuk din se ku je shku. Edhe liderat, dhe të me majtë qatë drum beat, steady, kështu, Konstant, gjithmonë, konsistent. Jo shpejt, jo me zomat madh, po konstant, edhe qashtu mund është me shku për para. Constant drum beat. E jo, sot është e vështirë, hajtë pëngoj ma shpejt, hajtë me zoma madh, bërë një gitar, dhe instrumenta tjera, po kështu gjithmonë. Ritmi. Qashtu. Ajo vija me hec, vija ujt. Po. Po është
lloj ritmi që është marrë në Kosovë të 80-90, në fund të 80-90 që na ka sjellë drejt liria. Po, rrugova më e kërkuar. Sak ma kujtoj ata, domethënë ka pas njerëz që na shtatë kanë bu hajgare me deklaratën e famshme 3 fjalët që si ka nda kur prej goje presidenti historik. Liri, pavarësi, demokraci, liri, pavarësi, demokraci, liri, pavarësi, demokraci. Përshtan fillim edhe pas një kohë plot njerëzve ju ndog bajat. Po shpikërisht ajo drum beat që e ka majt me besë, me shpresë, edhe me vizion përpara këtë popull. Edhe të trijat janë bërë realitet. Po. Edhe liria, edhe pavarësia, edhe demokracia. Edhe në qatë kohë, me të vetë kënë dush, të kënë naj thmin ka tonë, naj prezident, shka për dane, gjithë kush ke kishtë thonë që ata 3 fjallë, krejt pople unison, bashkë, me një fjallë edhe me një drejtim. Ta është si me unison. As unicorn. Po jemi në vendin tonë. Jemi në vendin tonë. Jemi në vendin tonë të lirët pavarën. Një Kosovë besëm e kemi. Nuk i kemi 3, as 5, as 7. As nuk ujmë ndru me thonë, hajtë se kjesë përna për 7 të marëm që tjetërën. Një është, edhe është e shajtë. Edhe besoni që është këj vendi pekum. Dhe me thonë, çdo aspekt e di që ka probleme, di që ka të lashe, e di që sa jo marrë dhe ku jo marrë me jetu, këtu njerëz ka thonë, pejt do ka njerët atje, pa i normal atë kanë lonë ment, a vjen njerët, të ndynjoja më nonë me i këti këthesh. Mirë po, mos harrojmë se ky fen, pa njerëz nuk ka vlerë. Po veç ku të bëhet një farë presioni drum beat, po përkeq, E vërtet. ikin njerëzit, se lodhësh se kjo është strategji e tyne me hek. E keni pas edhe në Bukuresht atje, Gorbaçovi ku i kam ledhë këta komunistat, thotë ndroni petkun, vazhdoni ma të drum beatin e keq. Largoni njerëz të zot për vendit. Mundësoja me i marë pasaportat, edhe Ramiz Alija u konë në takim. Mundësoja me i marë pasaportat, njerëz e meqem ikin për vendit, se lodhen. Edhe varfnoj shumë, ikin edhe i pjesë. Nuk ko kjo bashk, faton, mes mu marë shumë seriozisht kjo punë, që vendi jonë, toka jonë, mu konë kështu me nga shëndru këta në padërushme, për mes fjalimeve që i mojnë politikanë tonë, çfarë u rejtje, e keni vrejt. Për mes televizioneve, shaflitet në për këto farë debate, keqe, u rejtje. Nuk ko drambit i thjesht kjo. Ki komplikun. I komplikun që e kanë mënu, se ka kësi shablone në përbot, ndash merë Kambodjan që u vepru kështu, ndash Ugandën, ka kësi shablone, veç e marë bënja që shtu se funksionon të populli. Edhe e bërë depresion edhe në sundon ma letë. Mu jo, po i sundon një pjesë që është ma nishme, ma që s'ka përvojnë jetë. Që shtu pisha unë e faton, ju shini shumë herë ma mirë, se një në qendër botës. Ato praktika kanë ekzistu të i përmene shumë mirë, po ideja është që neve do të më vedisu mjaftu shumë që me ditë që përqesia është e këti e qytetarit Kosovës. Funditës, na vendos me cilën drum beat, cilën ritëm të pani do i mendim. Nuk kemi kona me mënu, mo, ju kemi lon juve politikanve, mës prit një pinesh. Kupto ma që shpa thëmë. Nuk të marrë me bajt dertin ku shumë ma i mirë, me na o dhejtë, se s'kam mo ide, si popull për folis. Jam i lodhë, e në indi fjali e ma, kina me bajt të ani, thëmë, pa që tja votë nesë për në madhe. Se kur se ki rahat shkollën, shëndetësin, shërbimin, kuda që hinë, ne ekspedisha me të thonë, që një palom tut na mi ble, pa ja këshyrë datën, pa këshyrë kushe ka prodhu. E kanë pru pikin që osë besoj kur gjohë, shka do që blej. Se si kontrolon kërkush, s'lodhët kërkush, shkrejt mashtrime, punën, si mërë paret, s'taj e paj, s'ti qëtë roga, taj nuk vje kë, pretën takim ti. është këtu një shërgullim i madhë, që nuk për mbjen asë një fjellë me që tash për moment me ju thonë, po dujme na kuptu ju neve. Se ku ju vini për një jetët qetë, e di që e kini. Mundin atje për Kosovë, po e ki qdo që në regullë. A ju shtina në gjena, mu që kam i nëzirë bejtë në asë për shërgullim. Ma miku ka më këthy nesë, mos me nejtë mo. Jo, na mu dërshus për të rëzomë. Jo, po mushët me na kuptu situatë. Na mos me ju kuptu se shumë këto. Jo, ma juve dëve punë, përgjësia, dhe ku pëthoj, ka për punoj, nuk kemi marrë kam janë gjitë, se si kanë djemë sigur, ta kanë
A kanë me dalë njës greja vetën punë? Edhe jene lodhë të i bo qëtë punë. Po, më më pëlqen që ki bo qëtë pytje për shnat edhe për shkollë, se kur nuk je me shnat në trup, nuk je me shnat në tru, kur nuk je në shnat me tru, nuk mund është me shku asë në shkollë, edhe kur nuk e ki familja e fort, së mund është me bo asë një gjo. Edhe për që ata, dhëtë me gjithë kështu inspirim, a thirët inspirim? Po, frymëzimi, inspirim me përdojmë edhe na, po. Dekon edhe mas munal, edhe di se është vështirë, po kër jem shku për intervjis, kër e kom kry fakultetin edhe jem shku me lypë punën NVC, më kanë të vetë shfarë, me është kja, është ka ki bojë, ne kom thonë Besa, është Shqip, familja prej Kosovës, dhe ka thonë, oh, you're a very hard-working people, punani shumë fort. Edhe unë nuk një kënë botë se punon që ashtu se shqiptarët. E di se është vështirë, po in English është në fjallë, we're not scared of a little hard work, right? Nuk I tutëm punës madhe. Vazhdojmë, dhe me. Edhe më këthyta ajo që e tha, pikrisht, ku ka probleme shumë, ka dhe mundësi me bo shumë sa në mirë. Po, se ku gjithë shka është mirë, sa do që bërë mirë është e mirë marginale. Nuk është që ka me pas në e vlerë të shtumet madhe. Po me një vend ku ka shumë të lashe, mundësia për me I këthy të lashet në prosperitetin të mirë është jashtëzakonisht e madhe, veç a do në din. A kem njerës që dojnë e din përfundimisht. A kem mundësi, du të me I bo. Du të me prit me në thirë dikush me bo ambasador, kryeministër. Jo, bravo, unë jam I lumë të sonte, shumë qeni o dështu, beson faton. Spedia pëtimi shprej, se qasë adi dhe e kemi një farë, I kanë lënë do farë punë e nërë këtu, shikos të ndërojë me shkupi vazhdu punë tjera, e komi farë stresi. Po di. Mundësimi o drejtu qytetarëve të Kosovës, besem, se me ty s'kishme pas nevoj me bo diskutim, ishme marrë vesh nështë veç me I shikim. Po me kuptu që nuk ka nevoj shiqo, I bëj thirje tonëve, mës me prit me adhon mundësin dikush. Kërjoj me burë mundësin. Bravo. E vërtet. Po nuk e ka, Besës nuk I ka shurë shpikër, kush me thonë, hajde po të bëjmë drejtorisht ekzekutive të Asociacionit të Familjeve Ushtarake Shtetet Bashkuara të Amerikës. Krejt Amerikës. Që ka shqiptare, Besa mo. Të Krejt Amerikës. Me pas pritën e marë, dikush në shpi më thonë, hajde bëne qitë punë, ty pes ki shorë kush. Me një mudi kujna me kosit barë, nëse me një mudi kujna me vënu idera atje se I ka rape baklamen, ashtë të vend thirë një kojshia një dishka, po së është e punë me interes komtar. Me interes komtar është me pas thirje, është me pas pasion. Fatkesia politikës të Ivania që ti ki njerë që thirja dhe pasion për me vënu interesin komtar, mbi gjithë shka tjetër, e kanë të mangët. Po, e kanë të mangët, me keqardit madhe. Me të nëtonë në me keqardit madhe, po është e mangët. A mungon përgjësi uroj edhe besoj që jo, pra ndaj thëme mangët, na du të me rritë qatë dozë. Na du të me rritë dozën e interesit komtar të Kosovës me konë interesi primar që mu ma përcakton, është një farloj busole, ma përcakton në orientimin. E kur na kite kemë për bazë interesin komtar, atër keve busola në qëtë njëtin venë. Që këthejmi prak pa e të pja që kitë flasmit pak të në politike në jashmen, si Kosovë flasmit njëtin zo. Okej, letë shkojmë zjedhe dhe 30 herë. Letë bomi letë ka ca fytemi politikisht nërmjet veti për politikat mërënqme, po jo në politikën e jashtme, dhe jo në prezentimin e Kosovës jashtë. Jashtë jemi veç një shtetë, jemi veç një Kosovë njështë, për tojnë njështë me thonë Besa, Besimi, Fatoni, thonë Kosova. Ani psa I veç me ty ka pas punë, ose veç me mu, ose veç me Besa, ose me tjetër, ose me tjetër. Thonë Kosova, Kosovari, tha Kosova qështë, tha Kosovari qështë. Ose a I Kosovës, a jo e Kosovës. Prandaj ne du të me pas për asysh, se kjo është koncept shumë I rëndësishëm e njerës ka njerë e marin për kur gjohiq. Po na du të me pas që të orientim. Edhe unë e besoj që ka njerës, burra, gra, qika, tjenë, trije, treja, pleq të më shumë, që e dinë rëndësin e përfaqësimit Kosovës si e tillë. Se për thëmë është ta dhejë në përbashkët. Na mujmë u botë sopa, ndash për biznes, ndash për ekonomi, ndash për shëndetësi, ndash për politik, ndash për qka dush. Funditës përfundojmë qytetarët Kosovës, edhe në të edhe tjetëri edhe këtë tjetëri. Kjo është e përbashkëta që duhet me na lidhe dhe me na idhon qatë mundësin që me pa qatë busollën orientuse ku na vënojmë interesin kombëtar mbi gjithë shka tjetër. Shembulli më I mirë është Amerika bravo? Vallahi bojnë luft jashtëzakonshme politike, ndash për zgjedhje për kongres, sidomos për president. Po në momentin që zgjidhet njëri president, kush do kofta, edhe fjalimi më inspirues,
është i John McCain ditën natën, kur ai humb zgjedhjet edhe Obama, që bën histori në Amerikë, bëhet president për herë parë, John McCain del pa i ka qenë burgshtetas i jashtëzakonshëm. A do të krahasu ata me këta? Jo marr për jap shembull. Ka marrë me Për jap shembull, po pse më nas do të më kështu shembujt e mirë? Po s'mujmë nuk na përballon niveli të në bubuktaton qasi. Po kur Alamet, njëri që ka shërbim mbi 30 vjet senat, njëri që ka qenë veteran lufte, njëri që tonë Amerika ka pas si simbol të rezistencës, simbol shtetësisë shteteve të moderne, Shtetet Bashkuara, deri thotë ai pej sotit ky zotnia është presidenti jam edhe mund ka mrapa. Është nivel i lartë. Po na nuk mujmë me zhvillu vendin të me nivel të ulët. Jo, atë që zhvillohet vendi me ardh politikan komplet qerë. Krejt komplet tek dej sot kushin konkret mi largu. Se këta i kanë bo folete veta. Këta s'ko kush i shkoq. Që 27 vjetë po flas besa. Kanë bizniset veta, tash këta të sotit jënë të ndërtu, folete veta, rojte. Nuk ka kush i e këta. Veç Amerikës e shala hinë me mja mirë që shpo kam qefune, po ndërgjerin mi hek krejt. Se i kanë bo dom vendet. Kosovës po. Ja kanë hu prej tingin. Nuk na don kush, nuk na pret kush. Është të vërtet besa. Në aeroport, ku të shkon, është ndryshe qasja sikur para 10 vjetë, në aeroporte në për Evropë. Ndryshe, ma kesht këshyrin. Mu. I ki do lejnë kështu veçanta me hitë në kontrol pasaport, ma parënësi jemi, se sa në fillimi mi konë simpatik. Kosova, sa u formu shteti, shkojtura. Nuk e di që shme thonë që të shprejshë, veç one thing is a problem and one thing is a setback, and they're not the same. Ç'është setback? Kthem mrapa. Po, është diçka që është në problem, është në diçka që është kthem mrapa. Edhe na duhet me kthyer veten, edhe me vetë, a jena kthy pak mrapa? Po. A jena rrëzu krejt? Mu po më duket se nuk jena rrëzu krejt. Me heca vetë. Mrapa. Jena të shku pak. Sigurt. Veç është, që është edhe Amerika është ka shkanë, e ka dhe problemet tona, është e vërtet, veç e dim se kena me heca vetë për para. E dim. Amerika i ka sen ma bojnë do vetë, po edhe Amerika, Amerika ka të qontën me vetë, i përdin cilën qontë, dvoglen qenë. Po na e kena këto qontë, këto, është e vërtet se apet mundem mu përparu. Po, me qësi njerës, po. A përta do njeme në Kosovë, dhe shë do më nalon në Amerikë, se në Amerikë po bëjë që se. Atje mërë, atje po më kontribu këtu. Absolutisht. Mi trajnu në e kanë, mi prupi atjet, edhe marrë dhe këtu pëse shabot. Gjëna këtu këngë mi? Besës me thonë besë, hatë me hupi ja 2 vjetë bile, për më nëj hupi. Hatë për Kosovë që tu, ju gjeta presidenten, që thëtë popli me të pas imuni herë ku ta sheti kushto, trak delet fol. Vap, e ngine, e shkollune, jashtë. Pse jo? Merë pushim ja 2 vjetë atje, thujmë ka thonë e ideali. Përshkoj thujmë i këfio, se neve të besimi. Po, 2 vjetë, ku vishë ku ta shojmë na, të lypë Amerika, më inkuadru në Kosovë. Respekt, falimder. Besa ta filaj dhe Faton Bislimi, 2 shqiptarë që 24/7 veprojnë për të mirën tonë edhe na qysh jemi si një popull. Për kusha, besa, zdi e bajgjo. Një qumër se për ju ka jabra, për flaj. Po ju s'lodheni, se që si edukimi keni. I kemi do fotografi, 2-3 foto për Fatonin, në të nej komenton Fatoni, të besës nuk gjetëm shumë. Si ki qitë? Jo, a? Ka. Faton, apo shetisim qëtu blisk kështu? është një mirënjohje zyrtare kryetarës Washington DC, në që se zgaboj është 2022-3, nuk e maj me në datën, për punën edhe angazhimin e vazhdueshëm. Atëherë kishme thëj 2 dekada që i kisha bot punës angazhimin në Washington, kisha fillu në zyrën e kongresmenit Lantosh vitin 2002 besim. Pa. Kur për një pjesë të madhe njerëzve Capitol Hill është një sen që i kim pa në televizor dhe në fotografi, për mu ka qenë krenaria më e madhe jetës me punu në zyrën e ti. E ky ka qenë një lloj mirënjohje 20 vite mrapa. Për punën edhe angazhimin e vazhdueshëm, jo vetëm 2002. Se na nuk i cekëm që dhe ke ligjeru në për Amerikë, janë të shkollun që kësë të ndërra, jo si one. Vazhdojmë foton tjetër? Po ashtu një pej
atyne certifikatave që vlerësoj që ka qenë e para dhe ruj me krenarit madhe, që ose s'gaboj është dhe vitit 2005. 2005 për shkru në faton. Para 21 viteve ke qenë në qëtë nivel. E sot ku jeni, ku më ditë? Sepse kene është certifikat, po ajo që do më thonë e ruj me krenari është Tom Lantosh, që e përmena disar, kolegu më i ngushtit Joe Diogardit. Dhe me Joe Diogardin kom 30 vjetë punë gati, 30 vjetë, 24. Dhe i tash po gati 30. Do më thonë 2005, kjo ka qeni certifikate me njojës speciale kongresionale për punën që i kemë bona atë ko për Komitetin për punë të jashme Kongresi Shteteve Bashkume. Tjetër foto? Points of light, a di pse është interesant kjo? Hajde, faton. Ma kujtove, e pas në harru për best. Sepse ton puna jo nuk on bipartisan, që është edhe basis dorë në zemra, nuk mujna me zgjedha me demokrata me republikan. E ki interesin e venit, ki me punu me të dy Me njëherë, po pra. Edhe fondacioni presidentit Bush më ka panderu viti nuk e di, 2020 kum harru së fundi, edhe shpesher ma rikujtej ka ato thesha që na u ka shpërbly këj mundi që kem punu me demokratë me republikanë të në kohën. Edhe prandaj kem qenë edhe kredibil. Prandaj se cilën zyret kongresit, cila do të me shtatë le të vjen, ti ke pas deri në qilë. Se ke pas qoftë republikan transition, qoftë demokrat transition, cilë e kanë ditë kush je, e kanë ditë për shka qëndrën, edhe e kanë ditë që ja vlen me taku, me të pa, me diskutu për një qashje transition. Vlera ma e madhe e këti çmimit asaj kohë është që e vlerëson qatë punën bipartisan, dy parti akshe që e kemë bo me republikanë. Bipartisan. Po mëndoj dy parti, mirë e ki. Tjetër, faton bislimi krah për krah me president amerikan dhe nobelist. Po, do me komentu këto, po, e dim. Kom e di që ata kanë qitë? Ja, pa. Kenjoni këto. Puna jem, për marrë me me. Kenjoni këto, që t'ja dhe shtu ato shukime. 2013 është një fondacion që ka vlerësu figura që mush me shtetet e bashkuara, ke pas presidente, nobeliste, kam pas fatin e mirë me kone dhonë. Se po du me të ndërhyj që to, e kom da dhe një video, po do ke që se po du me ta qitë heq, që atë... Mos mirë. LDK-ja, se po do ke që vogël me folë për partitë e Kosovës, të raport me pozicionin ku keni. LDK-ja ka qenë një pasion. Se du atë video heq, nga qitë. Fatore, ata e zdi se lishin, ata me në zdi shka... A po të kujtojnë, Besa? Besim da punë shkur, edhe për LDK. Besa, të kujtojnë, se lanë të dyqysh di shka i bëjshin do farë. Unë frigoj që ajo që ja kom thonë LDK-s në 2023 në fatkecisht ju ka ndodhë komplet në vitet vijem, edhe më vjen keq për ato. Po që ashtu ka qenë shkru me thotë popë. Ta kësha pas i parti te me Besa, humor, kështu, imaginat, cilën do parti e kësha ble, për shemë, dhe ja kësha shqit një partis tjetër, me qëmi matnel. Okej. Që s'ka lajtë. Po, i kësha bleve të vendosi, ta zoj 1 milioner, ja kësha shqit PDK-s. 1.200.000. 1.200.000. Kësha ble pas e komplet PDK, ja kësha shqit LDK-s. 1.500.000, 300.000 euro, dolarë në gjepë. Tash mund është me lonë këtë punë krajtë dhe ki gjithë tjetër. Po, përse që mi qeni parti kështu, po, bleje këtu, shqitja këti. Po du më thonë që janë krejtë që të parë. S'kene keqa, s'po du, se po më dhime në ta, jo ti. Ka për me të dhim të në bo. Falë Allah, po më dhime. Jo, si s'ken, lemra shqiptarën e të afrohet që dëshe kandidatura, shka u konë. Jo, ma, absolutisht, ide, propozim, më se vëtë, po të ta qërë, a i ki po që shikimi na, të partive, kryetarë të partive, sa ma doptim ledhi, a i ki po që fra ministra, a i kena pas, edhe i kena dhe sot, bëskesh, të luktëm, please. Foto tjetër. Shqiptarë që përnojnë në shtabës gjallor të presidentit Biden. Bidenit ja kem pas bërgjë historik me një mu për fushatën e presidentit, sepse prej kohës ku ka qenë senator. Pej vitit 1990, dëgjimi i parë, senatin për punë, në komitetin për punë të jashme senatit Shtetit e Bashkuara ka organizu pikërisht në atë kohë senatori Biden. Edhe unë me letra më kshyrë, ko gjem ma shumë republikan se demokrat. Mirë po, unë kom fillu momentin që i ka shpoll, realisht, para se me shpoll kandidaturën, kam qenë kontakt me stafin e ti, sepse kom pas një djenë brendshme, mas e kryti punën si zavens president me Obamën, edhe ishte Trumpin mandatin e ditë. Por, Biden e bëjke një book tour të librit ti të fundit,
edhe pa të ataku, edhe pa të bisedu me stafin, edhe kom pas ndjenjen që ka me kandidu për president. Edhe kandidoj, me ne kam punu direkt me drejtorin për politikë nacionale të fushatës ti, John McCarthy, që gjithë kohës jem mundu me angazhu komunitetin shqiptar në tonë Amerikën, edhe gjithmonë ju kom thonë që mëse votoni Bideni mëse është demokrat. Sepse e di që tonë mund t'i mos jeni demokrat. Po në qofse vlerësoni që ka bu punë të mirë për Kosovën, ja kim bërë që mi animu kësaj radhe, votoni. Edhe ka qenë eksperiencë e jashtëzakonshme të ndërmarrë. Edhe me administratën e sotit jeni raport të shkëlqyeshme të Trumpit. Absolutisht. Besa çfarë këshille i jep vetit ose faton në moshën 20 vjeçare. Sot Besës 20 vjeçare. Ose Fatori. Hajtë thuj Fatorit 20 vjeçar, edhe desat në nën Besa ta kupton mirë ta mund. Fatorit 20 vjeçar, shka i thuj sot. Nuk ku ju më kohë 20 vjeç. Shka lidhe ku e kohë, 20 vjeç e Fatori, shka do mi thonë? Vallaj besojmë që reket që ka mu i me thonë është që edhe mu këthy edhe i herë 20 vjetë me i pas. Okej. Nuk kisha ndryshu kur gjopi punës edhe angazhimi që i kom pas dhe i tash. Edhe mu këthy 20 vjetë kur i kom pas, që i bjen para 20 e kusur vjetë, mu i me thonë që beso. Beso se ja del. Beso se ja del. Besa? Qështu, a? Jo, që ashtu po gjithëqish veç për më doket se kisha ndonë reoffer familjas, se ka njerëz, kolega, qëqnia, gjithkon, edhe tregojnë gjithë shka, kretë kanë mendimet e veta, po familjen e ki gjithmonë me veti, edhe me marrë qatë lidhje ma të fort. Por kontributi për Kosova kishë ndryshu? Ona? Kontributi për Kosovë nuk ishe nalë me të vepru? Jo, nuk isha nalë, veç kisha bo ma shumë. Kom qef me pas pak ma shumë se 24 orë në ditë, mu ishe me gjetë edhe një 2-3 orë. Kishëm bo ma shumë. Këta njerëz që kusë ndruar jënë të rralë, por fati jo që shqiptari i kemi na. Po, uneve gjithmonë tutna që këta dikur na i lodhim. Edhe vishtojnë, hup, se s'du më nga më Enough is enough, A disa tutna, vallaj e di që e keni tutna dhe ku thonë, që mëse Kosovën do të bëkshirë si kordonën, në një të sekundë më nëjë si me tut, ku mësë po ma gjonë gjo. Pa dhe raportet me Amerikë. Edhe me ju lobistit, të më thonë shqiptarët e Amerikës, veri orë përfshim Amerika Kanadë, pa ndërprej punojnë. Ndërprej. Edhe Evropa, po ju jinin qëtë pozicion, ju jinin tjetër përmalim, tjetër vend. Besim është pasion i përzemër. Nuk është, që besa i përmeni ka 3 fëmijë. Edhe jënë pak, me mosh dalojnë për fëmijëve me pak. Unë i kom 3 fëmijë, Fionën, Olsen edhe Arin, edhe shpesh herë... Një, një ka i një fëmijët e ju i bëcapi, në gjeni se pa i taku porë. Jo, me i taku po, gjithsesi mungesa prindin shpje ka barën e vetë. Qofte nonës, qofte babës. Edhe sakrifica që e bojmë na, në kuptim me familjen, nuk është e letë. Sepse është e mirë kuptueshme. Fatmirësisht për shembull, shoqëra ata kanë një nonë, unë kam një gru që kujdeset për ta, edhe e di që i kom lënë durë sigur ta, edhe nuk e kam gajlën çapo ndodh mirë, po për te asajna, mungesa prindit është sakrificë. Edhe diçka lutna, se më tha në ditë një shok shumë i mirë, edhe nuk më i pa thonë këta. Tha fatën, pikërisht që ta, po të njohin fëmija, thash ndëgjëm, thash unë i kam ato problemet me fëmijë, se që i ka i bo 18 vjetë ka kry shkollën e mesme nesër, ka me shku në fakultet dhe nalësh, analizon se shumë. Pyetja është pa e pash dhe i tash. Jo. Është shumë edhe më shumë edhe shumë e ronë. Ta thonë prej Për perspektivës një prindi, për ta thëmë. Pa jo i thash, adi që ka lutna, shoku jem. Thash, unë e lutna që me arë një ditë një moment, ku qika jem, cila do pi qika fëmija. Se qikat janë me babën, djali për herë i kof nonës, në regull jena. Po qikat ose djali me kuptu edhe me thonë qëre, me arë i momenti me thonë qëre, tonë ato dhurata që s'ja këtë ndonë për ditë lindje, tonë ato pushime që ke mujtë me bo, po një më konë Kosovë të u marë me shumë sene tjera, s'ko mujtë me qumë pushim. Tonë ato festa që i kem humbë. Fëmija me të thonë ty, me thonë qëre, babe kuptoj pse i ke bo. Edhe halal të kofshin. E unë lutna, tash nuk e disa lojnë moshën ku si kuptojnë këtë sene, por lutna me ardha i moment. Ata thëmë brej Barcolet, trom, për veti. Për veti për shkatur, që shma shikus të ndërua këta, gjithë ditën rrugëve 4 unë gjithë ditën shpia si fëmi. Që është të mund shumë më kështu? Me kismet. Këtë na bojnë nervëzit, lëna e drejsa edhe të përmleve dhe të ka marrë ma dhe po. Kjo ke Barcolet e Romë për veti, po për mi te kalu që citohat.
Kismet, vjen edhe mu, qiktu. Kismeti, po. Ja, ti Besa, që vinë më mirë. kur të më thuni ju, na ju shojmë se unë për qef, Unë peti që ku kena me shku, na Qita kena bojnë një farë presionit omel kështu, që të me hajde, po këtë këtu në u ka ju rrihet. O ka ju rrihet qëtu, se edhe flat, edhe bukur, edhe ba veti mirë. Për kësaj. Ka një thirje, Besa, lutëm, shka me bo, këllëzëna shka me une, bëllë, kështu, se më të rëzive, kam marak njerëzët me që mi ngu, edhe mi marë këshillën në ti, se që shtu ndërtohet njeri. Mund ka ndërtu rrethe, nësë jam i suksesshëm, rrethe jam. Familja dhe do shokë të zgjedhen. Ashtu. Pak. Shokë, po pak kualitativ. Kërësori, se kom gjallë bo, po s'kom shka me bo. Edhe në kom qep me mësu prej teje, se ti e ki voqet punë shumë sukseshëm edhe shumë rëndësi. Se unë kërë jom konë lajme, dhe ishen lajme janë information, informata. Edhe kanë pas, edhe mund është me këshirë nëj seri, ata janë entertainment. Ta është të shka banë është infotainment, se disa nuk ishin këshirë nëj politikan të i folë, nëj dikush të i folë për shtete, për shfar probleme, po të se e merë këto me humor, e me zemër, edhe është kështë entertainment, e jo veç informat, edhe ata se nuk e negojnë, për gjësësh, të negojnë ty. Edhe ka është një punë shumë e rëndësishëm. Një gazetare që ka bashkëpunu me CNN, me këto prestigiozet, kështu që, a ma tha që i kjela po? Së për me interesojnë shka më thojnë të qërtë. Profesioniste këtu i të keshe. Infotainment, manin man stafit, në kam su një fjallë të rej. Sa harta përmenim, duhet mi citu Besa Tafilajn. Falimderit, shfar diplome mu. Që shke që e mëse mërë diplomen, po qëfar edukimi morra prej Besës. Dhe për ke fitu edhe sonë dhe vëndohë. Po që s'ku fitu, pa të qëfar njerës ma komun e sonë të faton për Besë. Ty për të logarisim, ma këtu se ma kalajtëzojmë ku mi marrë ma këto që është në për shpit por dhe punon me ushtarak, me familje të ushtarakve Amerikan, kretë Amerikës. 51 shtete me gjithë oksigen. Ku t'jeli oksigenin edhe Kosova në shtetën e 5 të litë. Pa të s'ka jetë? Oksigen e emisionin tonë për logarisim si shtetë Amerikan. Se nga kanë lodhë kupi shakta, ku nga të sëbojnë Amerikën, do zhëllon, a dhomë 45 shkallë, me thmadë në veshën, tishtë e kam mabe të Kosovës, me Faton. Faton, du mi bo një farë testit letë, shto, test, hajgore. Në lutë ja lezoj që to Besës, se njerëzit duhet me himi i ledzu. Kush është Besa, ka studiu gazetari në Universitetin e Texasit në Austin, edhe me pas ka përfunduar studime master në University of North Carolina. Që qika shqip që përfolë. Hala, kom hala. Nuk e di, sa e ki që ati. Ku pak me, s'me ku gjepër me folë. Ka punuar si gazetarë dhe prezentues në stacionet televizive lidhur me rrjetet NBC, ABC, ku ka raportuar për ngjarje të rëndësishme përfshirë pasojat e sulmit në 1 shtatorit, uragane, dislokimet ushtarake dhe gjendjen në Kosovë pas luftës. Që qika? Hini më lexoni vetë, tash internet ati kanë, shkruje Besa Tafilaj, o do kryj, që kjo ftyrë del, Fatoni po ashtu, bëna nej thirrje, nej, hajde, shka me bu na. What have to be done? What has to be done is just ajo që na është dash me po edhe duhet me po në vazhdimsi, me konë mirë njësë, në mërë një. Ndaj se cilit edhe se cilës, që na e ka mundësu me festu na 4 korikun sot bashkë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu që këshme festu ditën e pavarësisë Kosovës. Për te asojna me dasht venin tonë. Me kriju interesin kontar të veni me bo busol në se cilin veprim tonin. Na du të munda njërë për gjithmonë për asaj nati, gjelozis, që shpesh hermenoj është problemi madhë që është një tonë. Shumë. Leje bre vla, jipja bre dorën ati që e meriton, për krahë bre rrej mrapë se së ndë një zotit hupë. Veç ki me fitu. Sa për më dhimin që to fjali që po i thu, që to fjale po i thu thjesht të shkort se lypin analist hatashme për me i shpalos dikush Besa, ne psikolog i klasit lartë, me i shpalos se na plot sene po i thojmë thjesht, si bushi na fizinaf. Na fizinaf. Po, që është fjali e thjesht. Për ato, sa ju ka dish ka thot. Po ka kriju lindjen e një shtetit rikë. Perfekt. Por që ato që për i jep qëto vrejtje, jo gjelozite, këto për i thojmë na kalim fej.
Se du të mjashtin kryenjerit. Jam problem. Mëse gjelozot zotin, e mësova fjallën spaku infotainment. Tha me zemër, mi avnu veshin njërit suksesshëm. Po jo, po mënyra ma e mirë, se Besa shumë mirë e tha, po në qofë se më lejon, për e thëmë ma shqip, Please. Ati son njerës të këshurin televizorën veç për lajme. Ose për politikë, se për debat. Po ta na ka një kategori njerëzve që hiq ato se këshurin, edhe këshurin veç show, muzik, arktim. E tha, ti që ke vo, që unë menoj prandaj ki audiencën e madhe, se ti gjenë audiencë edhe të këta veç lajmeve, se kanë lojme që me mësu dhe të këshyrin, po edhe të ata që s'dojnë mi po lojme, po kanë qef arkitim se e keshti edhe atë komponent. Si Amerika, që ti e ki bipartisan këtë farë. Si Amerika që i po planet ka 50 vjetë ma heret, unë një të rëbëj diti më konë në mshelë, për bimenu shka du të me përmbajt këso. Pse, mas të emat kalzëri, ashtë kamerave, pse? Faton, kush është shqiptari më i madhe gjitha kohërave, nuk kina e obligim kështu mundëja, se po, Besa, what do you think? You can't. Për qef, kështu. E kalojmë. Okay, thank you. Deshte me thonë, babën për mua e kom ma nalten. E di se gjithë kush e dënë babën e vetë, po une prej babës e mësoj gjithë shka. Aja edhe ka kontribu shumë. Edhe ka kontribu shumë. Unë e shkruj babën që sa bukur. A gjithë nuk përshkruj Rames, përshkruj babën. Faleminderit. Baba i Besës. Që e sa mirë? E politikani? Shqiptara ata, a e kalojmë? E kalojmë. E pa, se më të vëgjel për ty këta. Profesioni Bes, hajde thash ma relax. Profesioni më i mirë. Hajde fatar edhe ti kjo qështu? Okej, profesioni më i mirë për menimin tam është mësuesi. Besa? Më thunë të këtë journalist. Gazetare. Po të thërë journalist për një ma? Po. Jo, journalist rogën 1.200 euro, fitimin 10.000 euro. Jo. A së është ashtu, a? Jo, a? Qish më jo, për që e të folë. Mësusi, faton? Pipojmë kështu MMA, Mixed Martial Arts, basi Martial Arts, basi tha kjo oksigeni është dhe MMA. Shqiptari më i madhë? Po tash, në aspektin historiku, në menoj që në ka shqiptar më të madhë se ai që i ka përmendorën në çdo kryeqytet pothuajse të Evropës. Skënder Bleu në shkollë. Në aspektin e asaj që e tha Besa, në menoj që është dokument për secilin prej neve figura më eminente që ti rritesh, mësohesh, është baba, normalisht edhe nona, sepse janë dy njerëz kryesor, pa cilë ti e tha më herët, asë që shemë konë hiq. Por në aspektin e historisë sonë, vlerësoj përfundimisht që Gjergj Kastrioti është e figura që besoj që kur sa kem thonë, s'kem ditë mi adhon venin edhe botnisht që shë meritan. Sepse ka uza ti ka qenë për te shqiptare, mës të kishkon mbrojtja që Gjergj Kastrioti ja ka bërë Shqipënisë pej mbretënisë otomane, perandorisë otomane në atë kohë, sot si kështë pas as Vatikanin, as Italinë, as Venedik, as Kojona. Që shka i kemë dhonë në botës, Skënderbej, Non Terezen? A ka shtete që i kanë dhonë botës kriminal, ata kanë pozicionin më të mirë se në. Ashtë të vërtet, Bes? Absolutisht. Në vërtet. Na kemë dhonë paqe, sportista, artista. Ata tjertë, vrasta, sa në pozicione më të mirë se tonin. Besa, a ju kina lodhë që pipim shkurt thonja, cila thonja të dheqen jetë? E kom liber në Gjeneratës, nuk tash që se kom ndru kur, liber në Gjeneratës o bon 2001 kër e kom kuj shkollë në mesme. Edhe është një thonje Martin Luther King Jr. Thought injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Pa drejtësia kudo është kërcënim për drejtësinë gjithkund. Edhe njëherë, pa drejtësia kudo është kërcënim për drejtësinë gjithkund. Kjo i bie që, mos ofrikoj shikus të ndëruar popull, thua e një pa drejtësin. Se për ndryshe e kërcënon edhe atë drejtësi që kudo më jetuar për krah pa drejtësi. Nëse thëmë më në fatonit i ndodhi mu jos du be fol, për shas zotën faton që e tha Besa journalist, me pas manipulu që to, sa një i ka lip marrë dhe me pagesa dhe me seme, nështë ta kësha fitu parë, po sot dhe isha dalë të paftyrë, kështë pas të blanko, me shkru ju shka të dojnë në ftyrë tebe. Që kjo është kumë ragu, jo, ta marrin i natin, antarë të kësaj partije, këta simpatizantat, militantat, është përpjithojnë,
Me po mirë shumë, lodha fort. Jo ta shta qertë, a 5 lodha heq. Ma mirë një njohje kualitative. Amerika që na ka njoft, se sa në njohje jo kualitative. Që na lodhën të të nësë njofti Serbia, po dhe me të njohti thu, falim dhe s'po kam nevoj. As po edhe ashtu me thona. Më ka njoft Amerika, s'po kam nevoj, ka kushiq. Kuptohet Amerika, British, e tjera. Gjinej zotit që shku sekundat, pa. Në do mirë shku, se keni më shku atje. Në Deçan tash. Mi po të falat Deçanit. Faleminderit. Se ne kom Deçanit, e kënaj kongën fushave të Deçanit, rishim hije, shuhej majlë zemrësh, baj fije. Sa kokra që shi për ty, putat e gjitha kujtime në zemrë i futa. Fati madhë për ne që kemi Ameriken, unë thëmë gjithmonë, me veti, se për thëmë pak fjellë rondë. Ishala, Amerikant edhe na, kena mi pas lidhjen, të përjetshme, që edhe ndodhë në apokalips, na me pas si dy shtete më konë dëshmitar të ati, dhe me pështuna. Bashkan qitë me urime. E kush së donë në të dhamë, malku qoftë. Kush së në donë Amerikën, së në donë nebe. Qoftë edhe shqiptarë. Shikus të ndëruar, ata lëmë besin në mbyllë, presidente një kumë gjithë, ti krynë shkatë të dush, fatoni me shokët e vetë, atje në Amerikë, mi ka i shumë vijqë 2 vetë në sonë, të ku me ditë ta ka në kanë masë. Për mirë. Besa, që sa s'ki mbyllë në emision nëse, si gazetare? Ka shku do ko, veç, ta shpim mbyllë, e kom veç 2 fjallë, o sa mirë më konë shqiptar, edhe Happy 4th of July.